operacion gjithsesi mund të themi që ka sjellë dobësim të krimit organizuar në Shqipëri, më së paku këta 50 persona të shpallur në kërkim nuk mund të vinë më në Shqipëri. Në Parim, pastaj nuk e di se çfarë ndodh, ma thoni ju. Do dëshiroja të ishte kështu, por ajo çfarë kemi parë. Se ata mund të hynë territorin shqiptar? Ajo çfarë kemi parë është që ata kanë komanduar shtabet e tyre elektorale edhe nga Dubai edhe nga Burgjet. Është fakt, e kemi parë në 2023-in. Shiko, që t'jemi realist. Spaku që është produkt i reformës në drejtësi, ka ardhur nga një reformë e cila ka filluar në 2016. Apo? 2016 me 2024 janë 8 vjet. Nuk është pak. Pas 8 vjetësh, nuk mund të jemi në atë fazën që themi që shiko të presim, të vazhdojmë të presim organet të drejtësisë sepse duhet të japin produktin. Një kjo. E dyta, ka pas një pritshmëri që për mua ka qenë falso, më e madhe ndaj nga opinioni publik. Ja, s'ka qenë fal, ka qenë legjitime, njerëzit mendonin se do ndodhte ashtu. Sepse u fry ajo, u bë reklam me krimin e institucioneve të reja. Organizimi që është bërë edhe spakut edhe gjykatës speciale është një organizim që pavarësisht mënyrës se si u bë, në esencë, në formën institucionale, është një vazhdim i një reforme që ka nisur riorganizimi, që ka nisur që në 2004-ën, me task force speciale të Tiranë për Tiranën, që e kanë bërë partnerët tanë, pastaj u vazhdu më vonë edhe në qeverisin e Partisë Demokratike me rrethet e tjera, me çarqet e tjera, me ndihmën e ndërkombëtarëve dhe task force-a është ajo strukturë që ka bërë edhe ato arrestime që përmendon më përpara. Okej. Okay. Vim tek ta të 50. Po ju jap një shembull. Unë përmenda çfarë produktin e edhe të reformës, por edhe të punës së organeve zbatimit të ligjit në 2005-2007. A tua tregoj një sekret të thjeshtë? Zëhet në sekret pastaj. Personat që kanë bërë arrestimet në 2005, në 2007, janë të ata drejtues policie që kanë qenë punë edhe në 2004, edhe në 2003, edhe në 2002. Arsyeja sepse nuk i kanë bërë në 2003, në 2004, por i kanë bërë në 2005, në 2006, është sepse politika u la dorë të lirë të bëjnë ato veprime. Dakor? Tjetra, arsyeja sepse krimi është e vërtetë. Sot krimi mund të jetë 20, 30, 40 herë më i fuqishëm në aspektin ekonomik se sa që ka qenë në 2005. Bie dakord tërësisht me ty. Por ama ka një hilet që është edhe e madhe edhe është e vogël. Fuqia ekonomike e tyre vjen për shkak të lidhjes me politikën dhe fuqisë politike. Në momentin që atyre të pritën fijet e fuqisë politike, pra mbështetjes politike që vjen absolutisht drejt për drejt nga kryeministri, prandaj dalim ke ajo që thash janë të zakonshëm. Janë të jashtëzakonshëm sepse i ka bërë lidhje me politikën. Në momentin që u shkputet atyre lidhje me politikën, ata nuk janë më të jashtëzakonshëm dhe nuk janë të paprekshëm. Kjo është ajo çfarë ata. Po të shikosh edhe komunikimet e tyre besoj që i ke lexuar. Nuk kanë gjë të jashtëzakonshme ne. Këto i bën të jashtëzakonshëm. Këto lidhjet me fuqia financiare, sepse nuk kanë lidhje me politikën. Nëse nuk kanë miliona euro, të paguajnë të vrarë apo për të bërë trafik droge. Dhe nëse dalim tek produkti i spakut, çështja që shtrohet është që mirë që spaku po bën këto veprime dhe janë për t'u lëvduar. A mundet spaku brenda pritshmërive normale, që të bëjë veprime të tjera, që spari të tregoj që ka seriozisht me këto që po bën, dhe s'dyti që është më kryesorja, të shmangë krimin elektoral të 2025-ës të pritshmin. A e bën me këto veprime? Nuk e bën me këto veprime. Pse? Sepse që të bëhet kjo, du të bëhet që të shkputet krimi elektoral, bandat me krimin elektoral, du të spari të shkputet lidhja e krimit me politikën. Pse janë të fuqishëm këta që janë në bazë, që janë më të fuqishëm se secili prej deputetëve? Pra, ti thua, Abdyllë do marrin pjesë akoma në fushat elektorale? Po edhe nga Burgu po do marrin. Ti po thua, Ndoka do marrin pjesë në fushat elektorale? Absolutisht po, absolutisht aty do i kesh.
Po si do të kenë ata janë kërkim, si do jenë aty? Po ka njerëz të tyre më kanë paratë në qarkullim. Po nuk u ndërpreve paratë ata do blejnë. Po nuk u prem secili prej tyre ka me 10ra me 100ra. Pra ata nuk i trëmben thua ti Spakut një trupë gjyqësore, të cilët janë duke ndjekur, duke hetuar lidhjet e familjarëve të tyre, nuk janë të trëmbur për pasurinë e tyre. Ata nuk merren me fushatën aty pa marrë parasysh asnjë rrezik. Ajo histori, ajo histori, vërja me rama, vërja me zhvejtu si qarku që atë duash, aji vjen se do marri tenderin në bazë gjedit, dhe 2025 do kesha për një vratë, ti thua që po u arrestua zoti Rama, unë nuk shkoj deri aty, unë shkoj vetëm ki gjë tjetër që lidhet me Ramën. Që për ta kuptuar? Jo ta them unë ty se si goditet. Spaku pas shumë vitesh ka bërë regjistrimin në hapin e qeshtjes së McGonigal. Dakord? Paralelisht me këtë qeshtje kemi edhe dosjen e sotshme që na del Durim Bami. Okej? Një rast vetëm thjesht. Spaku, unë që sot po themi po e godasë dhe po e kundështoj, dalë dhe jap dorën nëse ma thret Edi Ramën edhe ma pyet vetëm një pyetje. Edi Rama, a e ka marrë Durim Bamin në avionin e ti, kryeministror, për ta qunë e vjenë, për tu takuar me McGonigal, në mënyrë që të godas një kundështar, pavarësisht kush është tjetri, në mënyrë që të godas një kundështar politik, për t'i thënë që kundështari politik, Edi Ramës mua më ka paguar për të vrarë një kundështar tjetër politik, kaq, Durim Bami e ka marrë Edi Rama ma avion për ta qunë ke McGonigal, të durim këtu, apo jo? Në që ose Spaku e bën këtë, u Spaku dhe dhe Më duhet mu, asë arestoj, asë mos arestoj. Nuk e dija e ka marrë ka qurë. Ok, fitim, dhe ta bëllë, vetëm po deshe të reporton shumë shkurt. Kjo është, Kjo është e tradicionit një përgjëtë. Dhe unë nuk përfajsoj kështë. Kjo që galemeri falë. Nuk përthem, unë të them të. Unë jam politolog, nuk jam hetus. Unë bërë analizë politike. Publike që lidhë. Politologi thuaj, luftohet. Lidhja krim politike të fëllë. Po nuk e dimo, të themoj, kjo se është vërtet e është më bet tjetër, aja funi botë. Në politikemi, krim politike. O vla, shiko, unë nuk e përrejt dotë. Po pse nuk u të gjohet dramat e 1984? Më të gjohet vla tarë. Se thua ti që do këtu në një të ustë marë? Më të gjohet, më të gjohet. Se është një 1985? Pa jo, 1984 është më bikë e vëllat. Zekri, atë përshë Shkurt, jo shumë, mos bëjmë gjatë. Në lidhje me Spakun, unë kam këtë mendim. Spaku është i trup me 20 ku di unë prokuror. E nuk është problemi që a është një ndershëm olë si Dado, si ka nëjmërat ata, ajo Milonaj, apo Dumane, se besoj që është e qartë që ata nuk është se kanë probleme të këti aspekti. Qështë e është që ata operojë në një teren ku 10 institucione, zyrtare dhe jo zyrtare, politike dhe jo politike, nuk janë me ata, sepse duan të rrë një status quo. Si e të këtë institucione janë nga qeveria, të policia, të biznesi, të një pjesë e medias, të një pjesë e trashëgimisë politike të vjetër, të rrë dhe qaj e më radhë me radhë. Edhe shumë e vështirë që këj institucion tani të bëjtë që thotë Arioni dhe edhe Aveniri, që të bëj heti me komprehensive të kapi gjithë, më ndojnë, sepse këtë do marri ko. Në gjukimin tim, si gjykoj unë? Më them, ajo triada që thashun, pra politika, krimi dhe biznesi, pra politika, trashëgimia e vjetër 33 vjeçare, politike, me politikanë të fuqishëm, me biznesi, me njerës, biznesi klientelist, që mërë të tenë dhe në blakë në shumë të mëllajt, që marë 3 milion, të shumë 3 miliard euro, 4 miliard euro, po edhe krimi organizuar, këta marrin renda dhe privilegje në politikë dhe në ekonomi, thot Douglas North, jo, unë që ka marë Nobelin me këtë punë, në proporcion të drejt me aksesin për dhunë, potencialin për dhunë dhe me potencialin tjera për të ndikuar njëri tjetëri. Dhe tani kur rritët shumë potencialin dikujt, a i mund tjetë vartës i këti, po në që se rritët dhe i shumë, a i do kërkoj të ajustoj, të aqoj rendën që mërë dhe prej lejë që mërë në proporcion me këtë potencial që ka. Shqy që nuk e dim tani në qarë gjendi janë raportet të tyre tre komponenteve.